me lësë dhe mën, dikur s'ka besim, dikush mund të arsyetoje pse nuk ka besim dhe mund të kuptohet dhe i dikun. Mirë po, unë kam thënë edhe në intervistat mia të tjera, se unë në momentin kur të shoh, se lësë dhe më dikush, tenton të devijoj nga kjo qasje që e kemi tani. Unë nuk kam kurfar kushti dhe obligimi të jem pjesë me ati subjekt. Unë jam aty, pas që besoj në këtë koncept që jemi duke përfaqësuar si subjekt politik. Dhe unë do të qëndroj fort këti opcioni. Dhe kësaj politike dhe kësaj mendësie me cilën jemi prezentuar para qytetarëve dhe kemi marrë besimin e tyre. Në momentin që shoh se dikush tenton që të luaj bisht, apo ta nashkaloj gjithë këtë koncept, për cilën jemi angazhuar dhe po angazhohemi, unë tam edhe njëherë nuk e kam as obligim dhe as dikush mund të më detyroj unë të qëndroj pas këtij subjekti. Unë në momentin besoj dhe deri në fund besoj se LSDM-ja gjithçka që ka premtuar do të realizojnë nga programi.